Rosalba, mirëmëngjes dhe mirë se vjen. Mirëmëngjes. Gjithaj entuziazëm orët e fundit dhe asnjë marrëveshje mes dy liderëve. E vërtet, nisi me pritshmëri të larta ky takimi i dytë mes dy liderëve, Alba, pas atij të Singaporit, takimi në Hanoi. Megjithatë, pati sinjale pozitive në fillim, dy liderët ishin të dy optimistë se do të kishte shumë sukses në këtë samit të dytë. U mendua që do të nënshkruaj një marrëveshje rëndësishme për denuklearizimin e Koreas së Veriut. E megjithatë, përfundoi në mënyrë të papritur pa asnjë marrëveshje. Duket se Kim Jong-un nuk ka qenë i gatshëm pra të bëjë lëshime për një denuklearizim të plot, ashtu siç tha dhe Donald Trumpi. Ka kërkuar Donald Trump pra zona të caktuara që të denuklearizoheshin, ndërkohë që lideri i autoritar i Koreas së Veriut ka thënë jo dhe faktikisht ishte e pritshme Alba pasi Korea e Veriut nuk besohet që do të heqë dorë kaq kollaj nga arsenali i saj bërthamor, është një garanci e fortë në arenën ndërkombëtare. Gjithashtu, Korea e Veriut duket se ka kërkuar heqje të plotë të sanksioneve ekonomike, ndërkohë duke mos bërë lëshimet e kërkuara nga Donald Trumpi, edhe kjo ishte e pritshme. Donald Trump nuk shkoi në Hanoi për të hequr sanksionet plota pasi do dënohej jo vetëm në vendin e tij, por edhe në arenën ndërkombëtare, sepse dukej se trysnia ndaj Koreas së Veriut do të ulej në nivelin më të ulët, çka do të jepte mundësi të pasuronte dhe jo të reduktonte arsenalin bërthamor. Ka thënë pra Donald Trump se ka kërkuar më shumë se ç'duhet Kim Jong-un, edhe pse në fillim të samitit u mendua dhe u shpresua për një zhvillim pozitiv, Kim Jong-un ndryshe nga samiti tjetër është përgjigjur këtë herë edhe pyetjeve të gazetarëve amerikan, të cilët i thanë zoti Kim Jong-un ka vërtet a ekziston mundësia e denuklearizimit Koreas së Veriut dhe ai tha që nuk do të isha këtu nëse nuk do të besoja që do të ndodhte. Kjo ishte deklarata që i befasoi të gjithë në fakt dhe për këtë doja të të pyesja se ishin kontradiktor dhe në përgjigjet e tyre. Donald Trump tha se ai nuk kishte gatishmëri për çarmatosjen bërthamore, ndërkohë që ky tregoi një lloj predispozite për të ulur në tryezën e negociatave. Megjithatë, lajmi do të ishte nëse do të kishte një marrëveshje reale mes tyre. Do të kishte marrëveshje, megjithatë pritshmëritë për një marrëveshje konkrete dhe reale nuk është se ishin dash të larta. Shpresoj që të bëjë një hap më tej nga samiti i Singaporit, i cili ishte më shumë simbolik dhe ishte historik sepse vinte pas një momenti shumë të tensionuar në marrëdhëniet mes dy vendeve. Donald Trump dhe Kim Jong-un kishin shkëmbyer, ishin përfshirë në një luftë fjalësh, kishte testet shumëta raketore nga ana e Koreas së Veriut, pati një retorik shumë të ashpër dhe kur erdhi samiti i Singaporit, ishte thjesht shtrëngimi i duarve mes dy liderëve ishte një moment historik. Por në këtë samit pritshmëritë ishin më të larta, pra sepse pritej që të shkojnë një hap më tej. Dhe ajo që të gjithë prisnin nuk kishte një marrëveshje që realisht ose një strategji për denuklearizimin e plot Koreas së Veriut. Ama pritej një marrëveshje, të nënshkruaj një marrëveshje që do të tregonte për kushtimin e liderit Koreas së Veriut për ta bërë këtë. Gjithashtu pritej ishte e pritshme edhe një deklaratë lidhur me përfundimin e luftës nga dishujin korean. E priste shumë Kim Jong-un këtë gjë, do ta valviste si fitore në kthimin në adeun e tij, do të ishte lideri i par, as babai as gjyshi i tij nuk e kanë bërë këtë gjë, do të ishte lideri i par korean verior që arrinte të jepte fund luftës nga dishullin korean. Edhe kjo do të ishte një deklaratë simbolike, Alba, gjithçka do të ishte simbolike sepse është një proces shumë i komplikuar si për denuklearizimin e Koreas së Veriut, pasi askush nuk e di se çfarë arsenali gëzon në të vërtetë Korea e Veriut dhe jo më tepër se si mund të shkatërrohet. Gjithashtu edhe në rastin e luftës në gatishullin korean, do të ishte nëse do të kishte një predispozit për të nisur procedurat për të dhënë fund, do të ishte thjesht simbolike, sepse është një procedurë shumë e komplikuar, do duhet të bëhen shumë ndryshime, shumë marrëveshje derisa të arrihet në shpalljen e plotë të përfundimit të luftës në gatishullin korean. Duket sikur gjithçka në këtë mes mbetet në stadin e simbolikës dhe marrëveshjet janë shumë larg realitetit. Megjithatë, është simbolike edhe për zgjedhja e vendit. Korea e Veriut dhe SBA-t fillimisht takohen në Singapore në qershor të vitit kaluar dhe tashmë përzgjedhet Hanoi i Vietnamit. Pse këto përzgjedhje interesante duken dhe larg vendeve të tyre gjeografikisht? Në vërtet duan vende neutrale në fakt, por në rastin e Hanoit ishte një zgjedhje e menduar mirë, Alba, sepse Vietnami është vendi i cili ka më shumë ngjasime me Korenë e Veriut se çdo vend tjetër. Është një vend komunist në thelb, është një vend i cili ka qenë në rivalitet dhe në armiqësi me Shtetet e Bashkuara ashtu sikurse edhe Korea e Veriut. Megjithatë,
është një vend i cili së fundmi është hapur ndaj investimeve të huaja, ka pasur një hov ekonomik, ka një hapje ndaj shteteve të tjera dhe kjo është parë është bërë më shumë kjo zgjedhje për t'i sugjeruar më shumë Korez Veriut që të zgjidhë modelin e Hanoi, të zgjidhë modelin e Hanoi, një lloj promovimi, të zgjidhë modelin e Hanoi në qoftë se do të rivendoseshin marrëdhënie diplomatike me Shtetet e Bashkuara të kishte atë modelin e Hanoi, atë model ekonomik dhe pikërisht lideri i Korez Veriut Kim Jong-un ndërsa qëndroi në Hanoi, mendohet se do të studioj edhe se si funksionon modeli tregtar ekonomik në Hanoi. Pra, u pa si një mënyrë pra për t'i dhënë një shembull Korez Veriut. Përfundimi i këtij samiti pa dalje në konferencë për mediat, pa një komunikim ashtu siç është parashikuar në orën 16 të gjatë mes dy liderëve, pa drekën zyrtare, ishte pa diskutim një hap mbrapa. Por çfarë do të thotë si e kanë lexuar mediat ndërkombëtare faktin që liderët thanë se ne jemi të hapur edhe më tepër të vijuar bisedimet? A do të ketë një marrëveshje apo e tillë zvarritje do të jetë mes palëve dhe në vim? Do të jetë zvarritje, në fakt ishte një hap shumë i madh prapa, Alba, sepse nuk u fol për bisedime, por kjo ishte e pritshme sepse është një mesazh që në përfundim të një samiti që u promovoi vua kaj shumë, ku Trumpi doli me deklarata dhe i bëri komplimente, a kaj shëndaj një diktatorë si Kim Jong-un, pa dyshim që do të kishte një deklarat zbutse në fund, ku do të thuaj që bisedimet do të vazhdojnë, me gjitha të kur u pyet Donald Trumpi nëse do të ketë një samit të tret, një takim të tret me Kim Jong-un, a i tha jo, për momentin nuk do të ketë. U duk që ishte mjafti zhgënjur presidenti Amerikan, edhe toni i përdorur gjatë konferences për shtyp, ishte zhgënjues, ndërkohë që në Korenë e Veriut trumbetohej vizita dhe takimi të dyve si një arritje, Alba, sepse në fakt Kim Jong-un është ai që del më i fituari në këtë mes, edhe sikur pa marrëveshje, Donald Trumpi është ai që humb më shumë sepse imazhi i tij bie në sytë e botës, është lideri amerikan i cili shkon, respekton, komplimenton diktatorin koreano-verior dhe në fund del pas një marrëveshje lideri koreano-verior e shpërfill. Ndërkohë vet Kim Jong-un mund të mburret thjesht me faktin që takoi presidentin amerikan për herë të dytë dhe për të kjo është një arritje. Pra gjithçka për Kim Jong-un për kthehet në sukses. E vërtet. Faleminderit shumë që ishe këtë mëngjes. Faleminderit shumë.